Të dashur shikues, pra kemi lajmëruar në fillim të emisionit se do të kemi musafir të ndryshëm në studion tonë 06 Live. Pra, tani e kemi një nga fusha e artit, vjet e këne një skulptor dhe piktor, i cili së fundmi a i ka hapër ekspozitën personale me punime artit të opusit të ti artistek. Por, nuk do jetë intervista me kaq, do të na flasë edhe më shumë edhe për karjerën e ti si artist, dhe ky vjen nga Gjilani, me ne është Avni Belule. Përshëndetje, zotre Avni. Përshëndetje ju e falemderit për ftesën. Mirë se na ke ardhur. Pra ne prezentuam për ekspozitën tuaj të fundit personale, ku dhe ajo quhet Miti për jetën. Mund është pak me na tregu pse pikresht tematika ose titulli i ekspozitës Miti për jetën? Po, unë si krijues vazhdimisht merrem me artë pamore, dhe kësaj radhe ekspozita e fundit që ishte, kuratori ekspozitës i nderuari profesor Recep Ferri e titulloi Miti për jetën, pasi që më kishte njohur edhe si student i tij në vitet 80-ta dhe pasi propozova që të jenë ai kurator dhe galeria ministrisë e pa të ullë që pikërisht Recep Ferri në këtë moshë të jetë kuratori një ekspozite, ishte nder për mua dhe e falenderoj shumë. Dhe nga puna, volumi sasior dhe cilësor i punëve i cili profesori Ferri u balafaqua në atelen time të mbyllur, të në atelen e mbrendshme, por dhe në galerinë e hapsirës jashtme në oborën që i kam të sistemuara skulpturat, kishte ardhur në përfundim se të gjitha ato tregojnë një mit për jetën. Pikrisht, nga skulpturat, cikli skulpturave mbretrit Dardan, të cilat janë të skalitura në material guri, dhe ato i këshën bë përshtypje shumë preslense dhe titullin e ekspozitës e titulloj e mërtoj ekspozitën Miti për jetën. Jo i keni ndërru, të me thënë në këtë mirë. Êshtë e kënashësiv, sepse Recep Ferri është një kaliber i profilit të lartë të arteve pamore dhe në anën e letërsisë, sepse merret edhe me letërsi, me prozë dhe poezi, dhe është nderi madh një profesor i tillë, një artist aq i madh i botës shqiptare, të jetë përzgjedhësi i punëve të një ekspozite, në rastin konkret, të bëj përzgjedhjen e punëve që unë të prezantona në galerinë e ministrisë në Prishtinë. Dhe kësa herë në Prishtinë jam prezentu, do më thënë, me 34 vepra të ciklit autobiografi, mund të quaj, një dhe cikli dytë ishte Simfoni Arti. Ishte një autobiografi në për të cilën kemi kalu të gjithë moshatarët e mi dhe pararës të mi. Ishte një hulaqkë, ne i thëmi hulaqkë, dikon në thënë hulaje, të cilën e kam punuar në teknikat të ndryshme, vizatim pen, tush, po edhe në grafik, sepse u prezentova me vizatim edhe grafik, por edhe një instalacion i cili korespondonte me punët, me vizatimet. Një hulaqë me të cilën unë jam hulat kur isha i vogël. Të më thënë, bile ka zhu interesim shumë të madhë ndër artdashtit dhe të kuratori, të kritiku të artit të cilët e panë hulaqën të vjetër, hulaqën e viteve 60-ta, unë kur kam qenë si fëmi. Për e pytja për kureshtja e njerëzve pse nuk e marë ndonjë hulaqë të re, me blenë të regë. Unë nuk desha të jem artificial. Nuk duhet të bi të jem me reprodukim i dikujt ose për një materi industriale. Duhet të jem nga rënjët nga borimi dhe pikrisht dështë edhe këto tema dhe këto trejtime që në bë ka pas një jehon mjaft të madhe në media dhe pas dhe është tash fëmit me teknologi të i kjo ka qenë edhe një shtys për me tregu fëmirin kjo pas andër prej se kjo qenë fëmi në ulaqat e tua të duke lujt me mendu që në menitar me të kime qenë një skulptor ose piktor karjer bagit madhe dhe kuptim plot. Sakur është njeri du të ketë andra, sepse nëse nuk andron, nuk ka dhe qka të punoj, të merët në ta. Shumisa andra du të realizon
me punë. Po, andrët nëse nuk i sistemon, nëse nuk i materializon me punë, nëse nuk dikone e këto faktor, atërë mbesin vetëm andrë dhe mbesin boshe të thata, por unë gjithë jetës merë në martë dhe puna ime parsorë është puna me nëzënës që bëjë në shkollë, të artit, dhe gjithë punë kohën tjetër, pas mësimit, unë ja dedikoj artit. Nuk merë në nasë një biznis tjetër, por pas i këthena nga mësimi, drekoj dhe i heki robat e punës, i përvish në punës daltës, qekanit, lapsit, tushit, pendës, dhe teknikave të ndryshme. E gjitha kjo punë vetëm është shpërblyer duke pas parasysh se ju keni 24 ekspozita personale tuaj. Përmendë kjo është vetëm sfumi që e ke bërë miti për jetën, mbetëm që dy pjesë, autobiografia dhe simfonia. E dashta ditë e simfonia arti qka ka pas diqka, kondër qka ka mujtë me përdor duke qënë se simfonia është si melodie bukur në muzikë, për shikuset është mirë me ditë në skulpturë ose në pikturë? Artin e përgjësi është harmoni. Dhe harmonia në artë arrijet duke sublimuar materialet dhe mjetin me një konkretizim të cilat si tërsi dhe ma kryo një harmoni. Duke filluar nga harmonia shoqërore, ajo shkencore dhe artistike apo anëve tjera. Dhe tema apo cikli simfoni arti ka të bëj me jetën e njerit. Me jetën time, me jetën e qytetarëve, shqiptarë, popullatës, së Kosovës, po dhe në përgjësi, shoqërisë civile, ku trajtohet figura e njerit, trajtohet portreti, trajtohen kafshë të ndryshme duke futur në ndonjë element nga arti muzikor. Gati në çdo vepër kam një gitare, të plot, një gitarë të thyër, një saksafon, apo vetëm telet e një violine, apo mjetët për cilëse të një instrumenti muzikor, cila nuk është si tërsi, por kur merët në detaje, ajo flet. Tërsi orkestras, e të lagrë të simfonia. Gjitha dhe është rëmëllaksu me një orkestrë simfonikë. Përveç ekspozitës të fundit, mund është pak me nga tregu për 23 ekspozita tjera, vitët e tyre, si ka arrit tek ekspozita parë, për shumë është fështirë shumë Kosovë me dëpërtu me bo një ekspozitë tonën personale, e lejemun se te ki 24 ekspozita, pak për fillimet e tua, derisa ke fillu. Po, unë si onë dërë këmë pasë që të merra me artë, sepse edhe si fmi kam gëdhen dhe mjetë në ndru në materialet tjera, me sapat, me brisk, me këto, dhe kom dasht shpirtnisht pa di që në tarë në më në do të bënë do një skulptora, po. Dhe regjistrova Akademinë Arte për fatë, sepse ishte fështirë, numri vogël, studime, për fatë mirë u pranova në fatën e parë, mbarova në fatë, 1986 kam mbaru studimet, të indjeri, shumë i respektuare profesore Agim Qandërbasha, që kam respekt të veçantë, 1987 u bëra antari Shoqatës Artistëve Figurative të Kosovës, sepse për të marrë pjesë në ekspozita kolektive, nëse nuk ishe antari Shoqatës, e ke humba drejtë. Pasën e katedra e shkallës e tretë e magistraturës është hapë shumë vonë në Kosovë, 1995 gjenerata parë është ka startu, unë isha gjenerata e dytë, 1996, 98, kam magjistru para fatit, kam magjistru në qershor, 24 qershor, dhe nuk kam reshtur pas një moment së punori në arte, në skulpturë, së të mas po dhe vizatimet, edhe në konat matë fështira, vitet 90-ta, unë jetoja me qera, po me një dhomë ku jetoja me shoqën dhe fëminë, unë aty kam edhe gdhend, edhe skulptura prej drurit, kam gdhend, vetëm e vetëm mos me shkëput, sepse arti është aq i mirë, po është edhe aq i dëmshëm, sepse për një moment po shkëput e ndave, një javë, një muaj, një vit, fështirë është me u kthy në formë. Tamam, do të në kontinuitet punë të me vazhdu për të mri diçka, për të thënë diçka vlera artistike. Duke pas parasysh tash se ju jeni edhe profesor, edhe mirëni me punën e artit, sa ka qenë e fështirë
për ju me realizu në çdo kohë, përmendem mbas përfundimit të masterit, bacheloret, ndërkohë 24 ekspozita sa kanë e vështirë gjithë puna. Përmendem edhe banesa ku sa është vlerësu, sa mendon tani që vlerësohet e gjithë kjo punë. Po, puna... A çështja ëndrrës edhe çështja e tash pedagogjisë cilën e jep për dhënësit. Puna gjithmonë sjell rezultate. Atë duhet secili ta ketë qartë, sepse nëse punon, nuk ka çare që një moment të vijë edhe rezultati, edhe suksesi edhe. Po, e te ka më lartë, sepse unë vazhdimisht merna dhe trajtoj motive të ndryshme dhe tema të ndryshme. Edhe nga të gjitha e punë, her pasër jam prezentu me ekspozita personale, të në duke filluar në Gjilan, ekspozite pari ime personale, 1988, fojene teatrit, për të vazhduar në Split, në galeria Shtambuk, pasandej në Vienë, qendra kulturore Vienës, këto jam personale, kësha fatin me njërë pas luftës në galerin komptare në Tiran, që është galeri shumë prestigjioze, që i kanë ndërë artistët me ekspozu aty, dhe punë të mija të cilët kështë e pa drejtori galerisë, me bërën ftese që 2003-shën të ekspozoj në atë galeri. Pas në Kosovë gati se në shumicën e qytetit janë prezentu, po ekspozitët personale ka një faktur të madhe, ka një kostë në vete, për fatë të mirë kjo e fundit ishte projekti galerisë, si ministrisë, dhe këtë projekt të tërën e kam bëllu galeria ministrisë, sepse pagueshin edhe kuratori, edhe fotografi profesional, që kështë ardhë nga Prishtina, në Gjilan, dizajnimi katalogut, vetë shtypja katalogut, ftesat, hapja solemne, të gjitha këto, për një artist janë të mirë se ardhë, por kur artisti bën një projekt të vetën, të prezentohet dikun, është mjaft e vështirë, sepse do të sakrifiku diçka nga vetja, nga familja, për të lënë keq, për të organizu një ekspozit personale. Por nuk do të presim qëtë herë nga institucione, sepse ditë sa pëndan mjetë për kulturë është shumë pak. Kultura mbulohet financiarisht dhe artistët du të sakrifikojnë nëse dëshirojnë që puna tyre të shihet, të delin si përfaqe, të stimulohen të rinjt, të cilët kemi të rinjt shumë të talentuar tash, dhe ne du të jem ata frimzus të gjërata tashme nëse kemë punu ne, nëse nuk punojmë, ata nuk kanë ku të frimzojnë, ku të marrë inspirim, prandaj duhet me kreativitet të vazhdushëm, të përditshëm, të japim të rinjve tanë, të zbulojmë talentet, të ozojmë, të këshilojmë, të qesim në rrugë të drejtë për të vazhduar me kultivu artin. Në kene dhe ekspozita kolektive, duke qenë dalimi e kolektive, pra është gjithë mbledhën e artistët. Mund është pak më nga të regu për vujet e tuja tek ekspozitat kolektive, edhe ke pas më brenda vendit, po ka pas edhe jashtë vendit, pa ka shumë eksperiencat dhe për vujet. Ekspozitat kolektive janë pak sa më lirë të organizonë, sepse është një organizator që organizonë dhe artistët prezentonë me veprat të ndryshme një apo varsisht sa është e lejuar. Unë si në vend, ashtu dhe jashtë, marë pjesë vazhdimisht, pa ndërpre, dhe kote fundit, vitev të fundit, edhe jam aktiv mjaftë në botën ndërkomtare, në për festivalit të artit, në për simpozjume, se disa shtete i quenë simpozjume, disa festivale, dhe është kënaqësi se jo vetëm unë, po të gjithë artistët cilët shqiptarë, që janë shqiptarë, ku prezentohen në botën jashtë trojeve shqiptare, është kënaqësi që vepra tona po prezentohen për qytete të ndryshme, në për galerit të ndryshme, mozet të ndryshme, sepse është vetë flamuri shqiptar. Unë, vërtet, kur marë pjesë, kur e shoh flamurin mes në 30 shteteve tjera, 50, vërtet, nuk di çfarë krenarie ma madhe është ndjenja e momentit, duke qenë për jasë marë si aty simpozijumë, jasë e njarje, po thash se duhet të mbështetën artistet, të stimulohen, sepse puna jonë nuk është vetëm punë individuale, është individuale pjesa e punës, po pjesa e promovimit, e prezentimit, i përket
paksa dhe shtetit, një pjesë du të marë shtetit për sipër. Unë shpesh kur prezentohem jashtë, thashë se flamuri Kosovës valon. Dhe nuk është flamuri artistit, apo i qytetit, po i shtetit. Dhe shtetit, si që po bëjnë krenari gjodistët apo sportistët tanë tjerë, edhe artistët tanë polën gjurëm tash. Këte du të kuptojmë sa kem qenë mrapa dersa jem qliru nga zgjedhe sërbe. Të banë gjithë artistët tanë, gjithë njështë e artët e poshkencës, kam përfundu në një rrëth vicios. Nuk kam pasë qasit të dalë njështë të kufinve, përveç atyre të cilët ka njëtu i ashtetit. Po, për këtë edhe mendova, sa është ndryshe puna, sa ke mujtë me vrejtë, për shambull, sa është vlerësuese, sa është po skulptura, piktura në shtetet e jashme. Të e pas parasysh që në Kosovë vun, ka fillu me umirë, me pas vetë qytetarët, për shambull, me plini piktur për qefi, ose në ekspozita me zgjidhë, diçka, tasht, a ka ardha jo koha ku mu vlerësu si në shtetet evropiane, base... Atje janë ma ardashës, ma japin dashni ma shumë për pikturën, për skulpturën, po mendoj në njërën time, sa ka mujtë me i vrejtë. Them drejtën, shtetet tjera janë shumë më përpara se ne, sepse kanë tradita, kanë pas shtetë dhe janë ndërtu të gjitha sistemet e një shoqërie. Por në aspektin e vlerësimit, do të cekët se e vlerësori dhe ma shumë. Por në anën tjetër, se i përket punëve të cilët prezentojnë artistët Kosovës, nuk janë për asë një moment mbrapa kolegëve tyre të shteteve perëndimore. Dhe më kur punë tona ekspozohen, ku do qoftë? E madhe si në shtete tjera. Ku do qoftë? Në Gjermani, në Zvicër, në Turqi, apo kam qenë në Egjipte, në Qipro këto. Dhe më thonë, ato njerëz, ato artist, ato komunarë të cilët janë prezent aty, vazhdimisht silën rrëth neve me fjalë miradije. Ua, qëfar artist, ua, qëfar pune. Të manë, është kënashësi kur të vlerësojnë të tjerët, të huajt. Dhe kjo du të ndodhë dhe të ne. Pse të presim ne në vlerësojnë të huajt, masandej, kur vim në aeroport, tanë dalin të ashtrojnë qylimin ose të marin ndë një fotën, ndë një pamje. Si që pëndodhë, ashtë edhe me artist edhe me sportist, kur i kemi, sepse me kontribu me vite, me dekada, nuk është punë që nuk po shijet. Andaj, edhe të ne, kjo du të ndodhë. Soj për këtë anës, artit të ne, pak ka traditën e në uble arti. Pak ka traditë, ndikojnë shumë faktore, ndër faktorët kryesor, më të ceki ana ekonomike. Po asë do të tëtë, nuk kemë financa. Për shembul, po flasim shtrut se një familje kër investon me 100 euro një shtëpi dhe mobilje me 10.000 euro, nuk investon në artë me të cilën për shdo dit do t'ja zbukuron hapsire në mbrenshme, apo dhe borë nëse në rastet tjera blendo një skulptur. Pe kudo qovë, po është artist, ka një emër, një autoritet, ka rrit një kontribut, dhe arti është ai cilët kryon një mirqenje, në shpirtërore, arti është a i cilë lidhë ura miqësie me njerës, edhe me njerës dhe armiqë, të cilët ne kemi sot shumë shtetet, të cilët edhe nuk në njojnë, edhe rusët edhe tjerë, kur prezentohemi bashkarisht, ato i harojnë gjithë ato ndasi që kemi me zveti, të mëhen jemi të lidhur, pra ndaj du të respektuar njerës të artit, sepse janë ambasador të shtetit, nuk jonë vetë vetja mo, po i kanë kalu kufit e shtetit, dhe kjo du të ndodhë edhe në anën individuale. Të manë, një shtepi, nëse ka artë, ajo shtepi është një kategori shumë të avansuar, të emancipuar, dhe manë, e qmonë, e donë artën, e donë shoqërinë, sepse arti paraqet pache, paraqet mirëqenje, paraqet dashuri, pavarësisht temën që trajton, po një vepër arti ka një mesaj shumë pastër, shumë të qiltër, shumë fisnor. Është e vërtet, për me gjithë këto fjalëve të më duhet të të lërsohen nga gjitha fushat, base fushat e tjera, është e vështirë me u kuptu krejtë sferat.
A mund është pak me na tregu pak për themelimin e kontributin që ke dhënë në komunën e Gjilanit për artin pamor, duke qenë një ndër themeluesit? Kjo është më së evidente, unë në Gjilan jetoj 30 e sa vite, edhe pa ndërprerje jam mundu të kontriboj në fushën e kulturës, çështjes artit pamor, dhe si shoqate artit figurativ në Gjilan ka qenë shumë aktive, sidomos nga vitet 90-ta, me themelimin e manifestimit Flaka Janarit, dhe duke pa interesimin e talentëve të ri, ne si shoqatë u grumbulluam, u tubuam dhe morëm iniciativën që ta themelojmë një shkollë publike, sepse Gjilani kishte nevojë, pasi që një shkollë e tillë ekzistonte vetëm në Pejë, një largësi shumë e lartë. Dhe këtë kërkesë ja dorëzuam atëherë Këshillit të Financimit, i cili ishte si komunë në vete, paralel me pushtetin sërb. Në të 5-të ndodhi kjo, 6-të nuk patëm fat, edhe filloj lufta në 1998-ën, nga dëshira ma dhe nëzënzve talent, e formua me themeluar një shkollë jo publike të artit. Ku nga jo shkollë, u themeluar celulat e para të një shkollë të tashme që do të ndodhë në Gjilan. Nga jo shkollë e parë, jo publike, sot kemi shumë kadro, profesor të vyshëm, artist, krijues, cilët po dëshmojnë veten që janë shumë të punëtorë dhe krijues të mirë në Gjilan, në Prishtinë dhe jashtë Kosovës. Dhe parreshtur i kemi vazhdu këto kërkesa që në Gjilan të themelohet një shkollë publike që duhet Gjilani ta themelojë. Për fat mirë, në qeverisjen e kaluar, 2008 kështu ndodhi, në 2011 u shkëpëtëm nga shkolla Arbëria. Kryetari atëherë ishte Qemal Mustafa dhe na kuptoi neve se një shkollë e artit nuk është shkollë e që artistët do të përfitojnë shumë, profesorët, po do të përfitojnë komuniteti i prindve dhe vetë prind, fëmijët e tyre. Na kuptoi kërkesën tonë dhe pa hezituar, kishte biseduar me ministrin e arsimit dhe Enver Hoxha, duket atëherë ishte ministër në atë pozitë, dhe u lejua që Gjilani të themelojë shkollën e artit pamor. U shkëpëtëm 2011-ën, u pavarësua, dhe filluam edhe njëherë elaboratet për ndërtimin e objektit, sepse shkolla e muzikës ishte themeluar në 1996, ende punon edhe tash punon me 3-4 objekte të ndryshme, nuk ka shkollë në veti. Dhe ulëm, unë si drejtor shkollës së artit pamor, drejtori i shkollës së artit muzikor, Adhurim Rasimi ishte atëherë, pasane undru erdi Kushtrim Jakupi, me arkitekt një Lirë Gjenoli, i bëm elaboratin se si do të dukej një shkollë e artit muzikor dhe pamor në një kulm të përbashkët. Edhe për fat mirë, u arrita rezultat, u shpallë tenderi, fitoj kompania caktuar, tani janë punë në përfundim e sipër, tani në mars veç bën 4 vite që kur është vuthë e meheli shkollës, po pritës së shpeti edhe shkolla të përfundoj dhe është një knashtësi që për Ana Moravën, por edhe për pjesë tjera që edhe nga vitia kemi shumë nxënës, nga vitia fshatrët për edhe vitis që vinë Gjilan, por për momentin nuk janë kushe se për mësojmë në shkollë të huaj, në gjimnazin, shoqëror mësojmë, po do të shpresojmë se shpejt do të kalojmë në objektin tonë. Është kjo një kontributiv vogël që unë kam shumë me dhonë dhe nuk kam pritur, nuk kam hezituar. Është kontribut mjaft i madh, as pak i vogël të mos parasysh. Unë ndjej si obligim moral dhe profesional që kam pas, sepse dikush duhet të jetë. Ne kemi qenë iniciator për hershëm, shpesh kemi pas probleme me drejtor shkollës bujqësisë. Këto shkollë e bujqësisë, ju shkonin në Pejë, bënë shkollën e artit. Këto është, po thonë, po megjithatë, me fjalë të mira, kemi të kaluar të gjitha ato pengesa dhe pa rreshtur. Kemi punë. Dhe kanë rastin, mundë me ardhë, me mësu, me... Në Gjilan, tash i kemi drejtimet shumëta, si që është piktura, dizajni grafik, dizajni veshës, dizajni interjeri, të manë, të gjithë talentit të cilët... Para përgaditje për universitat, ose për... Në zëndës që dalin nga shkolla jonë, ato vetëm përgaditën dhe pa problem.
Sot javë një për fund, jemi në fund të intervistës, a mund është tash me dhonë një mesaj për ardashet, kusht kam bështet për me arri deri këto, bështetjen më atë modhe, është familja, po besaj, diçka për fund një mesaj. Po, gjatë gjithë këti rukëtimit mbi 3 dekada të punësime si kryus si artit, sigur se mbështetjen më atë modhe kam nga familja, dhe vullneti im shumë i madh sepse arti nuk krijohet pa pas një vullnet të madh, pa një sakrificë të madhe. E cika më lërë se po ndave për një moment vështirë është të kthesh në atë pozicion. Prandaj të mirësh me art është kënaqësi, është kënaqësi, është edhe përgjegjësi, është edhe sakrificë sepse do të humbësh dashka edhe kohë shumë edhe ta lësh familjen anash edhe materialisht du të investosh, por është kënaqësi sepse kur i shet gjitha ato vepra në një kat, në një oborr, besoj se edhe për shoqërinë do të mbesin gjurmët, edhe për rinin, edhe rinia jonë është shumë e talentuar dhe mesazhi im është që ta duan punën. Puna është nishi edhe të gjitha suksesit, rezultatet vijnë pasandaj. Por nuk e duan punën, nuk mund të bësh artist mbrenda natës, mbrenda një viti, mbrenda 5 vite. Kjo donë punë të vazhdushme në kontinuitet. Dhe unë shpresoj që Gjilani, Vitia dhe gjithë trojët shqiptare e kanë atë potencial, vetëm du të mbështetë sa ka mundësi, po jo me i trajtu si njështë e rangut të dyta, po vazhdisht prej simpatisë, sepse arti nuk kriot vetëm për veti, kriot për shoqëni, fundit, arti, ose që ta ka dhënë edhe dhunti natyrore. Dhe atë du të përkrahur moralisht dhe financiarisht. Unë ju falenderoj për zemërsisht që keni gjithë ku me orë në emisionin tonë 06 Live. Shpresoj me po hira tjera me çmime ndërkombëtare, me skulptura të famshme e shumë gjëra tjera. Faleminderit edhe nga ju, suksese stafit tuaj dhe pafshim për të mira. Faleminderit. Dashur shikues, ne vazhdojmë tutje programin ku shkojmë një pikë të shkurtër muzikore dhe kthehemi sërish në studio.